që qeqe dhe torke në është anosin është dhe këfur rejt atë të rashë fidirishëm të mod të drejt human rejt u fësit i zëzov rashë dhe dhe sëns o të si rota human rejt e si të zëzov rashë të mod është dhe të rmanje si arre dhile që s'ma të lajen jo ma vodi ju lajnë la to ma vodi të mërë vërë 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 vërë